Ok, do shkojmë në një aktivitet që flet për skemën e re të pensioneve. U bë me thuajse çerek çeku di vonesë. E dyta që ka bërë kjo qeveri e Partisë Socialiste është që qysh në kryetherës në atë reform ka thënë dhe ka shkruar ne nuk mund lëm asnjë të moshuar në mosh pensioni pa pension. Edhe pse nuk figuron në asnjë lloj regjistri sigurime shoqërore dhe kryesisht është kategori e gjysheve që kanë qenë shtëpiake. Këtë e kanë shumë pak vende në Europë. Në atë Europën e zhvilluar atje ka njerëz mosh pensioni që s'kan pension fare, se s'kan kontribute. Dhe i mbajnë fëmijët dhe të tjerë e tjerë. Nuk kanë pension. Natyrisht që pensioni social që kemi ne, është i vogël, nuk diskutohet. Por ama skema që ne kemi është mbulimi universal, pra ne nuk lëm asnjë pa mbuluar. Tjetra, kini parasysh që duhet kujtuar se gjitha këto janë shumë të mëdha. E njëta gjë është për shëndetësinë, por nuk duhet zgjatem këtu. Sigurimet shëndetësore, shmangin sigurimet shëndetësore, janë aty rreth 500 milion të tjera, pra janë rreth 1 miliard, 1 miliard euro në total afërsisht, që çdo vit buxheti i shtetit i nxjerr për pensionistët dhe për shëndetësinë, për të mbuluar gropën e madhe të viteve të kaluara pa reforma, të viteve të kaluara kur u morën u shkatruan të gjitha, u vu zjarrit të gjithave dhe dolën njerëzit në pension nga 40 vjeç dhe nuk kanë dhënë kontributet dhe s'ke si mbulon, të viteve të kaluara kur njerëzit ikën dhe tani kthehen këtu pension nga Greqia, mbasi kanë punuar atje 30 vjet, thonë po mirë, kaq dhe pensioni mua, po më fal, po s'ke qenë këtu. Qenë atje. Dhe prandaj ne e gjetëm Shqipërinë me një marrëveshje, sa ishte asnjë, një apo dy? Një marrëveshje. Domethënë 23 vjet, një marrëveshje kishin bërë për pensionet e gjithë shqiptarëve që ikën jashtë. Se po të kishin bërë afro 20 e kusur marrëveshje që kemi bërë ne në 10 vjet, të kishin bërë kohë më përpara, nuk do kishim të situatë, se do vija i pensionisti, pa tjetër do vija i nga Greqia, e do marri këtu edhe kontributet që ka dhënë atje. Dhe anës tjetër, çka ne arritëm me Italinë, që ishte një nga 12 vështira. Pra, ky është i gjithë një proces i imponuar nga faktor objektiv. Nuk është çështja a do, a s'do, se s'ka kryeministër në botë që nuk do të rrisë pensionin. Dhe nuk ka kryeministër në botë që nuk të ndohet nga ideja të rrisin pensionet, se këta janë vota. Mirë po, të bësh këtë, pa menduar është njësoj si t'i hapësh një grop tjetër Shqipërisë, më keq se ajo e piramidave. Dhe të gjithë këta që t'i gjoni ju, të gjitha moshave që ju shfaqen, nga ata që ju i dini me dhëmbë dhe mballë, dhe nga ata që janë akoma me dhëmbë të qumshit, janë të gjithë produkte të politikës piramidave. Dinë bëjnë vetëm piramida. Ndërko, ju e dini shumë mirë, në vitin 2022, ne kemi dhënë 3 bonuse përveç pensionit. Nga ndikimi i luftës në Ukrajinë, etj. Etj. Kemi dhënë, po ashtu, plus dhe bonusin tradicional. Dhe ju e kujtohet shumë mirë se ju keni qënë, dhe nuk, jo thjesht keni qënë këtu, si që janë shumë tjerë, po që e kanë kujtesën e shkurtër. Po ju keni qënë këtu dhe keni qënë si gjithmonë të vëmëndshëm. Ju është bërë koka daule, kur ju dori dikush dhe ju tha do ju japë lek të bleni një gjel në fund vitit. Kujtohet apo jo? Do ju japë lek të bleni një gjel deti.
se Shqipëria dha ka ndryshuar shumë dha dhe juve ju ka ardhur dita ta hani një gjel. E kuptoni tani nga e kemi nisur ne. Ne kemi nisur nga kocka e kofshës të një gjysma gjeli në 2013. Për të vazhduar me disa gjëra që ne i bëjmë qysh prej vitit kur kemi filluar reformën energjisë. Ne kompensojmë çdo muaj çmimin e energjisë për pensionistët e vetmuar dhe për këtë arsye për pensionistët kryefamiliar ose pensionistët vetëm, që janë çift pensionistësh, fatura energjisë nuk është ajo që është për tjerët. Sepse aty brenda është qeveria që paguan. Dhe shuma totale është e rëndësishme që e mbulon qeveria. Po ashtu, do me thënë, një çifti pensionistës, që da e tem me fjalë tjera, së ju dini mirë llogaritë, 175 kW energji ja u blen shteti. Të gjithëve, kjo nuk futet të pensionet, por kjo është mbështetje. Tani, ka ndodhur shumë gjëra pozitive në këtë periudhë. Prandaj jemi këtu ne sot që mund ta bëjmë të bisedë me ju. Unë kam thënë gjithmonë, pensionet janë ajo guri i fundit i këtij muri për Shqipërinë 2030. Por ama e kam thënë kohën parë, do të na duhet kohë, do të na duhet kohë, do të na duhet kohë. Tani jemi në momentin kur kemi filluar të shohim mundësi. Dhe do fillojmë të ndajmë me ju këto mundësi. Por ama duhet të jemi shumë të vetëdijshëm se çfarë po bëjmë gjithë bashkë. Se kemi nevojë për solidaritet të madh në këtë përpjekje, jo për të ndarë çka kemi në buxhet. Po për të mos lejuar që mira, 10 mijëra njerëz, njerëz normal, njerëz që janë rregull me ligjin, njerëz që i shef të marrin sysh sa të mirë veshur janë të mos vjedhin pensionet tuaja çdo muaj si një gjë që është normale. I merë punëtorin dhe i thua, vla, paga jote është 600, 700, 800 euro. Po unë do të t'jap 400 me bankë. E tja do t'jap në dorë. Se këshu është më mirë. Dhe ky njeriu vjen pastaj tek ajo që tregoi zëvendësministria. Del në pension, i vjen pensioni të dorë, po ç'është ky pension? Dhe nisa ankesën tek Astriti, më keni llogaritur gabim pensionin. Dhe ai me vetën është në rregull se dorë, po më del llogaria se un kam marrë çdo muaj 600, 700, 800, po themi. Si më del kjo kështu? Mirë po, ashtu del ajo, sepse tek Astriti, fletoria tregon ato që ka kaluar ai me bankë, se nga ato që ai ka kaluar me bankë, janë marë të këfondi e Astridit t'jave pensionin. Ato të tjerat, ti bëjnë mirë ati që i ka fituar, se i ka merituar, i ka marë me djerës, por nuk vlenë më për pensionin. Kjo është grabitja e madhe. Ky është kollaj lëku i madh me cilin sot punëdhënësit dhe punëmarësit e trajtojnë të çështja. Dhe këtu ne do ndërtojmë shumë fort. Unë nuk dua të bëj as kërcënime, as kërcënim, as paralajmërime, por do t'ju them të gjithë biznesmenëve, sidomos atyre që bëjnë ndërtime. Nuk ka sot, nuk ekziston. E dim shumë mirë, është fakt. Nuk ekziston sot punojës ndërtimi me 400 euro në muaj, me 500 euro në muaj, me 600 euro në muaj, me 700, nuk ekziston. Dhe na i regjistrojnë atje të gjithë me pagë minimale. Ky shkrim. Dhe nëse deri sot këtë ne kemi trajtuar si informalitet dhe faktikisht
një nga gjërat e mira që ka ndodhur është që nga viti 2013 i kockës kofshës gjysmës gjelit kemi rritur me 290.000 numrin e atyre që kontribuojnë. Pra, nuk është pak. Por prap, është kaq e pamjaftueshme, sa që është e pajustifikueshme që këta të deklarojnë pagat jo reale. Ato pagat jo reale janë krim. Krim ndaj çdo pensionisti që sot me drejtë, po mirë, vajti si vajti kë punë, po atë gjysma gjelin. Mos na e lini ta kujtojmë më dhe mos na bëni që thjesht të jemi o sa mirë, kaluam nga gjysma gjeli ke ai 5.000 lekë që i ri i fund vitit. Po e në qikë më shumët. Që të bëdhe më shumë ajo, duhet luftohen ta. Dhe jo duhet luftohen, po këta duhet të vendisohen që hynë në një hak shumë të mafë. Hynë në një hak shumë të mafë. Hynë në një gjuna shumë të mafë. Për të vazhduar me pjesën e viteve të pakta të punës, është problem shumë i madh. Është problem shumë i madh. Ja u shpjegova më parë se nga buron. Ndërkohë që me rritjen e numrit pensionistëve çdo vit 15.000 deri në 18.000, parashikojmë që fondi duhet të shkojë avërsisht në 2 miliard euro. Dhe po të shikoni fondin që ka Shqipëria për pensionet në krahasim me të gjitha të tjerat, është fondi më i madh në buxhetin e shtetit. Është 1/4 e buxhetit të shtetit. 1/4 e buxhetit të shtetit, domthonë çfarë mblet buxheti i shtetit, 1/4 janë për pensionistët. Dhe ne këtë gjë fatmirësisht sot e shikojmë me pozitivitet se ka filluar të na krijohet pak hapësirë për të kontribuar drejt për drejt për të pasur një bonus më të arsyeshëm, por nga ana tjetër na duhet patjetër pjesa e kontributeve të atyre që sot duhet paguajnë që juve të merrni më shumë. Dua të shtoj në fund që do të jeni shumë të sigurt, me kjo nuk është retorik, nuk ka pasur dhe nuk ka dot një forcë tjetër politike dhe një qeveri tjetër që mund të bëjnë për ju maksimumin e mundshëm. Pavarësisht se maksimumi mund shumë mos jetë maksimumi i dëshiruar, po maksimumi nuk ka, nuk. Çdo gjë tjetër është një iluzion dhe është një vetë sugestion. Nuk ka. Dhe ti jeni të bindur që kjo punë e pensioneve është një gozhd në kohën time dhe është një gozhd në tryezën e qeverisë që nga dita 1 kur unë jam ulur aty. Arsyet pse kërkon kohë, u përpoqëm me disa fjalë t'i shpjegojmë sot, do t'i shpjegojmë më tutje, por do të ndajmë me ju dhe pse sot po e hapim këtë bisedë ka gjërë, sepse në fund bisedës nuk mund t'ju themi tani ne u shpjeguam gjitha, tashi në fund vitit do ju hapim atë 5.000 lekëshin edhe do ju do pristi. Jo, duke filluar nga fundi vitit, ne do përgatitemi që këto fjalë të marrin kuptim. Dhe kur flasim për Shqipërinë 2030, që duan s'duan, ata që s'duan dhe fatkeqësisht ata që s'duan janë më shumë se ç'duhet të ishin. Ne do ta çojmë Bashkimin Evropian.
ne da qëmë bashkimin Europian, po ne nuk mundet ta qëmë bashkimin Europian edhe të vazhdojmë të bëjmë po këto morbete. Pra, do t'i japim gjatë këtyre viteve një kthes shumë të fort çështjes pensionistëve, duke mobilizuar shoqërinë me hir ose me pahir, me forcën e ligjit, dhe duke bërë që çdo kush që fiton para aktit Republikës së Shqipërisë, atë pjesën që i takon pensionistëve të mos guxoj ta prek. Se aty fillon gjithë problemi. Dëgjojon shumë nga këta që thonë, po pse më nuk i rrisin ato pensionin? Po çfarë bëjmë vetë? Çfarë bëjmë vetë? Gjenjej. Vjedhin, është fjalë e rëndë, po është vjedhje. Kontribute për pensionistët, dhe fëmijëve të tyre, ja japim vetë, kesh. Se pyetja bëhet, po mirë, me gjithë biznese që ka Republika e Shqipërisë, që janë rritur shumë, me gjithë të xhiro që ka Republika e Shqipërisë, si mund mbjetojnë pensionistët me këto pensiona dhe me këto çmime? Ju e dini shumë mirë si mbjetojnë. Mbjetoni sepse një pjesë e asaj xhiroje ju vjen juve nga fëmijët. Mirë, po fëmijët bëjnë mirë një herë në radhë parë të paguajnë sigurimet. Se pastaj kujdeset fondi i sigurimeve për gjithë dhe jo vetëm kujdeset fondi i sigurimeve për gjithë, por taksat shkojnë për më shumë investime, të cilat krijojnë më shumë ekonomi, të cilat krijojnë paga më të larta. Dhe juve dhe dini një gjë, miqtë e mi, më të shtrenjtë të tjeni, se po i afrojmë dhe unë, kohës kur do ulem në adhan. Dhe dini një gjë, që gjdo pak që rritë dhe të gëzoj, gjdo pak që rritë dhe të gëzoj, kur shikoni që u rritë paga dhe që shkoj 900 euro mesatarja në administratë, ju dhe të gëzojni. Pse? Sepse nga ato paga rritet kontributi për sigurimin shoqërore. Pra, të gjitha ata që marrin pagën 900 euro, 950 euro është tek mësuesit. Janë kontributorët më të sigurt tuaj, sepse ata marrin pagën nga banka që ja çon shteti dhe shteti ja u mban atyre, nuk është shteti siç është një ndërtues apo një biznesmen tjetër që i thot po t'i jap këto në dorë Lali, meri se i ke kollaj pa taksa. Po t'i jap pa taksa. Si po jap pa taksa? Ti s'po jap pa taksa. Ti po ju vjedh atyre periudhën kur ata janë në të drejtën e Zotit që të pushojnë, të gëzojnë fundin e jetës, duke e parë diellin kur lind me gëzim, jo duke e parë me tmerrin që çat do si do ta shty sot. Këtë po ju bën ti këtyre. Kështu që gjithë ky tym e gjithë ky helm që ju e jeni heronjë që e filtroni, i keni ca filtra të jashtëzakonshëm dhe pastaj kur vjen dita e gjykimit ja u jepni të gjithë gjykimin. Nuk duhet ju impresionoj fare. Fare. Ajo që duhet është, ja kërkoj të gjithë pensionistëve, që çdo njeriu të punësuar, që të njohin, që e kanë në shtëpi, që e kanë fëmijë, që e kanë të njohur, që e kanë nuk e di, ta pyesin, a i paguan sigurinë shoqërore ti? Çdo kujt që ju del përpara. Muhabet, ore më thuaj, sa sigurinë shoqërore paguan ti? Nipi im që e biznesmen. Jam kurios. Duhet të jemi një front. Unë shpresoj që në këtë front të futet i gjithë biznesi. Jemi vetëmi vend në rajon miqtemi që kemi zero taks për biznesin e vogël. Zero. Nuk ka në asnjë vend tjetër. Zero taks. Zero të vëshë. Deri në 100.000 euro gjiro. Çfarë i kërkojmë në biznesit vogël? Paguaj sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. A mund të tolerohet kjo që
mos paguajnë atë sigurinë shoqërore shëndetësore. A mund pranohet kjo kur ja ke hequr çdo gjë dhe i kemi marrë angazhimin që deri në 2029 nuk do keni taksë? Po si mundet kjo? Po ke edhe fashën tjetër dhe 140.000 euro giro pa taksë. Mos paguar sigurime shëgjërë shëndetësore, pas taj të duham shëndetësi kështu, duham shëndetësi ashtu.